Nuk mundet ai me shku mi thanë Nait Hasanit, ti je pjesë e Serbijës, ti je pjesë e listës serbe, ti je kështu, ti je kështu, ti je ai. Oj, shko prekja trupin e Nait Hasanit. Për qiton për me folë shlirë, ti ai ku ta prekish i dhem. Ku ta prekish i dhem atij njeri. Ai e ka lanë trupin për me ardhë qiky vend ku jemi ardhë sot, edhe ti pi thush ti je pjesë e Serbijës, a? Kush je more ti? Çohet biri botës, pi Gjermanisë, thot, shpiun! Au, që më lëshove ti? Ha? Cili ke qaj mekanizmi që e mate ti që unë kokna shpiun e ti koke patriot? Mu më vjen shumë keq çka ka ndodhë mes Nait Hasanit tash në këtë rast edhe Albinit. E, ai ka mujtë me konë, veç në qoftë se i shkon me naj listë serbe, ndoshta kisha mujtë me thonë prit nëse shkon njeri mundet mas me konë me neve se nuk e kisha largu për të me në gazep. Naiti është pi njerëzve, pi celulave të para të shtet formimit mundesh me thanë, sepse ushtria çlirimtare e Kosovës e ka prumë dhe shtetin e ka prumë qëtu ku jemi. Për të madhin gazep, nuk kisha mujt me bo një gjo t'tillë. Unë indirekt nashta e kum thanë, po me Albinin mos kum pas mundësi me komuniku kështu që qysh vlla u bon si e more pushtetin njerin që ty për ka hongër dajak ditën kur të kemi qu që atje, si mi konë shumë të lidhën në mes veti. Mu pas konë të lidhën që tash jashtë, me punu për çështjen e Kosovës, qysh mi konë të lidhën mrena burgit, për besi kishim pat punë pak ma mirë. Unë nuk e di as arsyen, as qëllimin, as nashta nuk muj me njoft mirë edhe politikat e intereseve të ndryshme. Po gjithsesi gabim i madh që ai pa thot që e ka bo presidentja, se me një rast Albinin e kom pa me një video incizim, kur thot që Naitit ja qetë dorën e thot që kjo ja kon prej atyve njerëzve që s'dej ka më lanë për jashta. Thot kush e ka pa atë video, qështu i thot. Dhe tash ti pe dish që ai ka bo diçka për ty edhe pe largohesh prej një vendit punës, unë s'disha me thanë mos kofsha likur atina, nuk di, nuk di. Nuk e kam idenë. Përndryshe, si të burgosun, krejt ata shka unë kum pas kontakt, nuk ka rëndësi në cilën parti politike mundet me konë, unë i respektoj për një me të gjithë, sepse e di qysh kanë kalu ata njerëz. Unë e di qysh na kemi do bukën për gjysë. Unë e kum di, e di qysh një thelb çokoladë, në qoftë se një tro i ka met, i ka dhanë shokit, e kupton? Na s'kemi pas aty familjen afër. Ne kemi konë familje njoni për tjetrin aty. Albini e konë për mu, unë jam konë për Albinin. Nahiti për mu, për Albinin, për Vebi Muharremin, për Agim Lumin. Ku di unë për shokë që i kemi pas për rrjedhë, sa kësha boni. Ej, këta janë secili me një subjekt tjetër politik tash. Po nuk do me thanë që unë du na mu distancu tash ti, pse ti me një, pse ti mendojsh ndryshe? Hiç s'ka rëndësi qysh mendoj unë. Unë hiç s'ka rëndësi qysh mendoj. Unë i shoh edhe militant, militante të ri, djem të ri që ju kënë shtinë kry keq këtë situatë. Nuk mundet ai me shku mi thanë Nait Hasanit, ti je pjesë e Serbijës, ti je pjesë e listës serbe, ti je kështu, ti je kështu, ti je ai. Oj, shko prekja trupin e Nait Hasanit. Për qiton për me folë shlirë, ti ai ku ta prekish i dhem. Ku ta prekish i dhem atij njeri. Ai e ka lanë trupin për me ardhë qiky vend ku jemi ardhë sot, edhe ti pi thush ti je pjesë e Serbijës, a? Kush je more ti? Kush ta dha drejt ty? Qysh po më cilëson ti mu tradhtar të kombit? Cili o mekanizmi? Me shka e mate ti që unë kokna tradhtari, ti koke patrioti? Facebooka? Vjen keq ky popull në çfarë gjendje ka ardhur. Na duhet me punu natën e ditën. Për me mrri atje ku, që bota ka marrë një kthesë ndryshe. Sot për nesër s'jemi sigurt. Ne nëse më konë të bashku, në vend që na me fillu, me organizu pak ma ndrysh. Edhe jashtë politikës. Në shkoj me hajmë njëni tjetrin. Çohet biri botës, pi Gjermanisë, thot, shpiun! Au, që më lëshove ti? Ha? Cili ke qaj mekanizmi që e mate ti që unë kokna shpiun e ti koke patriot? Nuk është mirë kështu. Na duhet me kriju institucioni vetë duhet me marrë me këtë punë. Me këtë një qasje pak ma ndrysh. Me dash njani qetrit. Kemi nisë me përça me gurbetqarët, unë këtë familjen jashtë i kom. Ati që nuk guxojmë kështu me menu. E po ti i gurbetit e unë i Kosovës, po në modën kofsh, ne jemi shqiptarë. Unë vetë jam konë pjesë e diasporës, unë vetë jam konë pjesë e mërgimit. Kërkush me zor nuk më ka pru në luftë, vullnetarisht jam ardhë. Jo unë, po krejt shokët që jemi ardhë bashkë, që jenë konë shumtë. Dhe tash vjen një kohë kur tash ti për diasporën duhet me fol pak më ndryshe, ose ai diasporës për ty duhet me fol diçka ndryshe. Duhet me punu pak më ndryshe, mu afru, mu përafru njëni me qetrin, me po pak më ndryshe. Albini duhet me thanë Naitit që është atje e ki vendin, hec një mëm, sepse kanë kalu një periudhë kogja të ndryshe, nuk do të më kanë inatet personale, ose intereset krejt ngushta, ose inatet krejt ngushta, me të prish me një shok që ke kalu pjesën më të keqe të jetës. U për një burë e thamë është i qorë, mujnë më më shok këta në Facebook, se kanë probleme që në, në ta bojnë, nuk kanë i deloshe që. Veç që tu ku është. Sot Albini, Liburn Aliu, e ka pru. Sepse di muhabetin, pjo, stënë shka është diskutu mrena burgit Nishit, tek tjerti sa liru, ose që u liru. Kanë shumë të afër mes vete edhe aty e ka pas njësë, e përmena edhe ma herët, dhe unë e shoh president tashëm të Republikës Kosovës, dhe unë kom me konë krah i djathit tina. Në pas shmang njeve të një ka pakës ky, se rri shumë shumë me Liburnin, por gjithsesi jenë u pat afru shumë me to. Nata, dita, si ka to se në konë mëra dhe te so i zike gjumi mrenda burgit. Për një me e ka përkrah shumë. Shumë e ka përkrah, tash nuk e di pse ka ardhur tek tjerti kjo fundi fundit. Nuk jam edhe mi interesuar fort me ditë në zemër se ka për ngarkon njëri kryt pa nevojë edhe nuk është problem jemi fundi fundit, është raporti tyve miqësor që ka mujt me dal pak pi binarëve që ata vlerësojnë ma mirë ku mujnë me gjetë njëri tjetrin edhe ku i në bashkë.